Po, sikur të thuhej se truri i një foshnje po punon me një shpejtësi, le themi, të frikshme, thjesht për të deshifruar rregullat komplekse të gramatikës njerëzore. Dhe kjo muaj të tërë përpara se të kuptoj qoftë edhe një fjalë të vetme. Po, është një koncept që të hedh poshtë çdo gjë që kemi menduar. Domethënë, zakonisht të shohim një bebe thjesht si një qenie që rifle, mbase reagon ndaj ndonjë lodhre me drita dhe kaq. Pikërisht. Por në fakt, udhëzimet pediatrike dhe kërkimet që kemi përpara për këtë analizë të celluar tregojnë një realitet krejt tjetër për 6 muajt e parë të jetës. Dhe misioni ynë sot është shumë specifik. Do të zbulojmë se si tingujt e përditshëm shërbejnë si bloke të padukshme ndërtimi. Tingulli nuk po analizohet thjesht si zhurma ambienti këtu. Ashtu është informacioni mirëfillt ndërtimor për trurin. Kjo qasje ndryshon gjithçka. Është ai supozimi klasik që dëgjimi i foshnjës është thjesht një shqis pasive. Si një mikrofon i lënë ndezur në një dhomë bosh, apo jo? Tamam si një mikrofon, që thjesht regjistron zhurmën, por nga momenti 0 e deri në 6 muaj, dëgjimi është faktori numër 1 që ndërton vetë arkitekturën fizike të inteligjencës. Wow, pra nuk mblidhen thjesht kujtime tingujsh, por hidhen themeret e gjuhës të arsyetimit të lidhjeve sociale gjithashtu. Çdo tingull është fjalë për fjalë një inxhinier që shtron kabllot e komunikimit në tru. Tani, këtu më lind një pyetje thelbësore. Kur fillon gjithë ky proces inxhinierik? Sepse instinkti thotë që dëgjimi, njësoj si pamja, aktivizohet në momentin kur ndodh lindja. Kjo është ajo që mendojnë të gjithë në fakt. Do me thënë, foshnja del në botë, mbushet me ajër, dëgjon zhurmat e dhomës së spitalit dhe bam, aktivizohet fshisa. Tingullon shumë logjike, por dokumentet tregojnë me bindje se ky është një skenar absolutisht i pasakt. Vërtet? Po. Zhvillimi i kësaj arkitekture dëgjimore ndodh shumë kohë përpara se të ketë një sallë lindjeja. Zanafilla është thellë brenda në barkun e nënës. Prit, do me thënë përpara se foshnja të ekspozohet ndaj aerit? Përpara aerit, përpara dritës, aparati i dëgjimit aty jo vetëm që është formuar, por është plotësisht funksional. Ai mjedisi lëngshëm nuk e bllokon tingullin. E modifikon atë, si thuash. Esakt. E modifikon. Zërat dhe zhurmat arrin disi të mbytura, kështu që theksi bie tek ritmi i fortë dhe pulsi. Është pak a shumë si dëgjosh një koncert nga jashtë dyerve të sallës. Dëgjon bazin, dëgjon ritmin, por jo fjalët e qarta. Shembull perfekt. Dhe kjo është arsyeja eksakte pse një përsalindur reagon në mënyrë specifike ndaj zërit të nënës sapo një në jetë. Ai ka një kujtesë dëgjimore. Qartë. Pra ka një njohje të modeleve ritmike që është formuar me javë të tëra aty në izolim total vizual, është e pabesueshme. Kemi të bëjmë me një pajisje ku, le të themi, sistemi operativ ka filluar të instalohet masivisht përpara se të ndizej për herë të parë. Kështu që kur ndodh lindja nuk kemi një flet të bardhë të paprekur, kemi një platformë të koduar. Por të dhënat neurologjike flasin për diçka edhe më radikale se sa thjesht një sistem operativ. Flasin për krasitjen sinaptike. Pikërisht, sepse te kompjuterat hardware-i është i palëvizshëm, kurse te foshnja, software-i e modifikon fizikisht hardware-in. Dhe ky është procesi më i rëndësishëm në ato 6 muajt e parë. Çdo valë zanore kthehet në një impuls elektrik nervor, që forcon apo krijon lidhje mes neuroneve. Po, sinapset. Truri lind me një numër tepër të madh lidhjesh potenciale. Ashtu se një kopshtar që pret degët e panevojshme që të forcohet trungu, ashtu bën dhe truri. Fshin lidhjet që nuk i duhen. Pikërisht, bazuar te tinguj që dëgjon më shpesh. Nëse dëgjon tingujt e një gjuhe të caktuar, ato rrugë nervore kthehen në autostrada. Ato që nuk përdoren, thjesht thahen. Pra, tingulli qen ka fjalë për fjalë një bisturi që gdhen trurin. Kjo është pak e frikshme, them të drejtën. Është një përgjegjësi e madhe, sepse truri po kërkon me urgjencë materiale nga mjedisi për të ndërtuar veten. Dhe këtu hyn pyetja, cili është informacioni që po kërkohet më dëshpërimisht, sepse burimet janë shumë kokëforta për këtë pikë. Nuk bëhet fjalë për zhurma lodrash super të shtrenjta. Jo, bëhet fjalë për diçka krejt organike, zërin e prindit. Kjo do pak shpjegim, pse truri e vendos këtë zë për mbi çdo zhurmë tjetër në dhomë. Shiko, arsyeja kryesore lidhet direkt me mbijetesën emocionale dhe zhvillimin kognitiv. Truri i ndan tingujt në 2 kategori bazë.
ata që sjellin stres dhe ata që ofrojnë siguri. Dhe zëri i prindit bie te siguria. Normalisht, duke qenë i njohur që nga barku prodhon një reakcion zinxhir kimik. Këtu duhet kuptojmë pak kortizolin, hormonin e stresit. Do me thënë kur ka një zhurmë të fortë, makina apo një derë që përplaset? Po, në ato momente kortizoli përmbyt trurin, dhe kur një tru i papjekur përmbytet nga kortizoli, ai mbyll çdo portë hyrëse. E kalon në modalitetin e mbijetesës. Tamam, misioni vetëm bëhet mbrojtja. Informacioni i ri nuk hyn dot. Por kur dëgohet zëri i prindit, ndodhe kundërta. Ai zë shërben si një pastrues i kortizolit. Wow, si një antidot i stresit. Sakt, relakson mbrojtjen, hap dyert e vëmendjes dhe i lejon trurit të thithë çfarë po ndodh pa pasur frikë. Zëri është parakushti biologjik për të lejuar të mësuarit. Është si të krijosh një ambient steril në sallën e operacionit, por në nivel psikologjik. Në burime kjo quhej përqafimi zanor apo jo? Një term shumë i gjetur. Zëri mbështjell fëmijën. Tani, dua të ndalem te një sfidë praktike rreth kësaj, sepse udhëzimet i këshillojnë prindrit të flasin këtyre foshnjave me fjali të plota. Po, kjo është një pikë që ngatron shumë njerëz. Sepse thuhet i flasësh tipit, tani po veshim xhaketën sepse do dalim të shëtizim jashtë. Le të jemi realist, një bebe 3 mujore nuk e di çfarë është xhaketa. Jo, as që e ka iden. Nuk e kupton as idenë abstrakte të së ardhmes. Pse po i kërkohet dikujt të përdor gjithë këtë fjalor? Pse mos t'i flitet me disa belbëzime dhe tinguj të gëzuar, e kaq? Belbëzimet kanë atë vlerën e tyre për lidhjen e afërt, por fjalitë e plota. Fjalitë e plota plotësojnë një nevojë arkitekturore që foshnja as nuk e di që e ka ende. Do me thënë nuk po ndërton fjalor. Jo, nuk po përkthen zhaketën, po proceson diçka që quhet prozodi. Prozodia është melodia e gjuhës, ngritjet dhe uljet e zërit, pauzat. Ritmi se si rrokjet përplasen me njëra tjetrën. Pikërisht. Kur thua fjalinë e zhaketës, ke një theksi muskulor të caktuar. Zëri ka një kadencë. Truri i bebes po sillet si një superkompjuter statistikor. Që do të thot po llogarit sa shpesh përsëriten ca tinguj. Llogarit tingujt ku merret frym brenda fjalisë, kjo krijon strukturat mbajtëse. Gramatika nuk mësohet duke memorizuar kuptime, por duke perceptuar ritmin. Pra, ky ritëm qenë ka vërtet Chelsea. E folura njerëzore në këtë fazë kuptohet si një muzikë komplekse. Plotësisht si muzikë. E po atëherë, kajimi të rëndësia e muzikës së vërtet qenë ka krejt organik. Nëse një fjali ritmike ndërton rrugë neurone, atëherë këngët e plota duhet të jenë një super ushqim për trurin. Çfarë bën muzika te ky tru që gjuha normale nuk e bën dot e vetme? Muzika ka një ndikim të jashtëzakonshëm sepse ndez njëkohësisht pjesë të ndryshme të trurit. Kur ne flasim, procesimi bëhet më së shumti në anën e majt. Në hemisferën e majt, po kur i shton melodin? Kur shton melodin, intonacionin dhe atë ritmin e rregullt, angazhohet thellësisht edhe hemisfera e djathtë. Është si një palestër për të dy anët e trurit. Qartë, ul atë kortizolin negativ dhe krijon një ndjesi pozitive, por kjo nuk do të thotë t'i vendosësh fëmijës muzikë rock, besoj. Sigurisht që jo. Dokumentet mjekësore theksojnë qartë, muzikë me volum të qetë, ninulla. Por mbi të gjitha shumë më tepër se çdo simfoni klasike, zëri i prindit dhe të prindi duke kënduar? Pikarisht, zëri i prindit. Tani, këtu duhet të ndalem pak, sepse kjo krijon shumë siklet social. Shumë njerëz mund të thonë, po unë kam një zë të tmerrshëm. Është një pasiguri shumë e përhapur. Do me thënë, ka njerëz që stonojnë në çdo fjalë, i ngatrojnë notat, a nuk ekziston rreziku që ky këndim i stonuar ta irritoj trurin e foshnjës? Këtu na qetëson shkenca, në fakt, sepse ky shqetësim vjen nga perceptimi ynë si të rritur. Ne mendojmë për anën estetike të këngës. Truri i bebes nuk është juri e thëvojës, do me thënë? As pak, nuk bën analiza teknike. E vetëm një gjë që perceptohet thellësisht aty është lidhja intime. Ai zë është i njohur që para lindjes. Dhe ngjyrimi emocional e ka përcen çdo stonatur. Gjithçka. Rezonanca fizike e krahërorit kur mban beben, synimi yt i dashur e ka përcen çdo gabim harmonik. Një zë sado i papërsosur prodhon të njëjtën rritje pozitive në hemisferat e trurit sa një këngëtar profesionist. Kjo sjell një paqe mendore për çdo që ka frikë të këndojë. Nuk dëgjohet nota, dëgjohet siguria. Siguria dhe prania. Atëre, si përkthehet të gjitha kjo në praktik? Jeta e përditshme me një bebe është një kaos i vërtet. Si aplikojnë këto inxhinjeri zanore?
Për fat mirë, materialet ofrojnë 4 hapa shumë praktik që nuk kërkojnë asnjë pajisje speciale, thjesht vëmendje. Hapi I parë është ai që sapo folëm, të kënduarit e një këngë çdo ditë. Edhe nëse është e njëjta këngë para gjumit? Akoma më mirë, përsëritja e ndihmon trurin të kuptojë parashikueshmërinë. Hapi I dytë është biseda gjatë veprimeve rutinë. Gjatë ndërimit pelenave, ushqimit. Esakt. Hapi I tretë ndryshon pak fokusin nga zëri I njeriut te mjedisi. Përfshin lojën me zhurmat e natyrës. Si për shembull? Përplasje e 2 lodrave, zhurma e rrobave duke u palosur. Kjo kalibron veshin që të dallojë çfarë është zhurmë sfondi dhe çfarë është informacion I rëndësishëm fizik. Dhe cili është hapi I katërt? Hapi I katërt është ai që habit prindrit më shumë, kërkesa e panegociueshme për të lexuar libra me zë të lartë, që nga moshat 0 muajsh. Kjo unë gjam vërtet krejt e palogjikshme. Është njësoj si me gjaketën. Bebi as nuk dallon dot vizualisht një kafshë në libër. Çfarë vlere ka ti lexosh fjalë nga një faqe? Përfitimi fshihet te pasuria e letërsisë. Shiko, gjuha jonë e folur, ajo biseda që bëjmë kur jemi duke ngrënë apo duke u veshur, është shumë e varfër gramatikisht. Përdorim vetëm ja 200 fjalë. Dhe me fjalit pa mbaruara. Ndërsa një libër, qoftë edhe ai me lepuj I ri, ka një strukturë formale. Fjalit kanë nisje, zhvillim, përfundim. Ka një kompleksitet tjetër sintaksor aty. Pikërisht, truri nuk e di për çfarë flet libri, por this atë ritmin e rrëfimit. Ndërton atë palestrën kognitive, si të thuash, ndërton raftet në magazin përpara se t'i mbush me fjalë. Wow, duke imagjinuar gjithë këtë leximin e ngjarjeve me lepuj, lojën me zhurmat, këngët, më duket sikur roli I prindit kthehet në një pozicion shumë të veçantë. Në çfarë kuptimi? Më duket fiks si një komentator sportiv në një ndeshje, sepse, komentatori nuk mund të ri në heshtje, ai e përshkruan çdo mikrolëvizje në fush. Kjo është një analogji e shkëlqyer. Imagjino ta bësh këtë për vesh një bebe. Ja ku po vjen mënga e djathtë. Këmisha ka kaluar krahun. Tani vjen lëvizja sfiduese, butoni I sipërm. Po, pikërisht. Entuziazëm për gjërat më monotone. Dhe kjo lidh lëvizjen fizike me fjalët që e përshkruajnë atë. Transmeton rregullat e universit tek një foshnjë që sheh botën, por se kupton dot ende. Dhe aty krijohet magjia fiks. Bashkimi I theksit gëzueshëm zanor të atij komentatorit me realitetin fizik. Kjo formon ato lidhjet nervore. Por, me sa duket ka edhe kurthe në këtë proces. Përveç zhurmave të forta, burimet paralajmërojnë për një rrezik modern shumë specifik. Rreziku më masiv dhe I debatuar sot, delegimi I kësaj pune te pajisjet elektronike, ekskuzimi dhe ekraneve. Këtu dua ta sfidoj pak këtë qëndrim. Jemi në një epokë ku ka pafund video edukuese për bebe. Me ngjyra, me kontraste, me zëra të gëzuar që përsërisin fjalë. Nëse theksi dhe tingulli qen kanë kaq të rëndësishëm, pse ekranet qen kanë armiqt më të mëdhenj? Është një pyetje thelbësore, sepse pavarësisht sa edukative duken, natyra e vetingullit nga ekrani perceptohet krejt ndryshe nga organizmi njerëzor. Në çfarë kuptimi? Frekuenca mbetet po ajo në dhomë. Ka 2 mekanizma që e shpjegojnë këtë paaftësi të ekranit. Së pari, humbja hapësinore. Tingulli që del në një altoparlant I shesht nuk ka atë formatin 3D të zërit që truri duhet të stërvit. Do me thënë lokalizimi hapësinor. Kur një njeri flet dhe lëviz në dhomë, truri llogarit distancën. Taman. Ekrani para syve nuk e simulon dot këtë. Por, pjesa më e rrezikshme lidhet me procesin thelbësor të mësuarit, ato që quhet shërbimi dhe kthimi. Pjesa interaktive. Pikërisht, ndërveprimi. Zhvillimi varet të reagimi. Kur një prind flet, sytë e tij skanojnë fytyrën e bebes. Nëse bebja mbyll syt nga zëri, prindi ndalet. Ul zërin, buzëgjesh. Esakt. Kur bebja belbëzon mbrapsht, prindi ja kthen gurgullimën. Ky shkëmbrim tregon siguri. Dhe teknologjia dështon plotësisht këtu. Ekrani nuk e pret asnjëherë përgjigjen. E vërtet, ai thjesht shkarkon informacion pa pushim. Nuk e di nëse fëmia po stresohet apo po hutohet. Dhe ky monolog gratifiksial dëmton dëshirën organike të fëmijës për të komunikuar. E kthen në një zhurmë boshe emocionale. Qartë. E maskuar si mësim, por në fakt është një zbrazëti. Prandaj dokumentet insistojnë kaq shumë te ndërveprimi njerëzor dhe me sa di unë te përfshirja e gjithë rrjetit familjar. Po,
sepse për një kohë të gjatë ekzistonte miti që kjo ishte një detyrë ekskluzive vetëm e nënës. Kjo është tërësisht e pasakt. Kjo heq një barë shumë të madhe nga nënat. E heq plotësisht. Zhvillimi masiv mendor kërkon disa zëra. Që nga zëri babait, me një frekuencë më të thellë, tek gjyshërit me intonacione të ndryshme, secili shton një blok unik ndërtimi në atë mendje. Pra, sa më shumë profile zëri, aq më e pasur bëhet kjo baza e gjuhës dhe inteligjencës. Atëherë, duke i lidhur të gjitha këto, 6 muajt e parë që kanë një dinamike jashtëzakonshme. Tepër jashtëzakonshme, e bazuar tërësisht biorganike njerëzore. Mbi zërin e prindit, këngët thellësisht të pasakta por me shumë dashuri, reagimet fytyrë në fytyrë, edhe komentimi sportiv i veshjes së çorapeve. Dhe a e di, ekziston një fjali në ato udhëzime, pak e fshehur aty mes termave shkencor, që besoj thekson gjithçka që folëm sot. Çfarë thot konkretisht? Autorët shkruajnë: zëri juaj është muzika më e bukur për beben. Kjo e rrëzon çdo ekran digjital dhe çdo kompleks mbi aftësitë e tua muzikore. Gjithçka sillet rreth afërsisë. Wow, zëri juaj është muzika më e bukur. Kjo është thellësisht një sintezë për të mbajtur mend. Për te inxhinierisë neurore, ka diçka shumë të veçantë këtu që ja vlen të mendohet pak. Patjetër, të bën të reflektosh. Nëse e gjithë mburoja jon nga stresi, formimi i trurit ton në ato fillime të jetës varet ekskluzivisht nga ritmi dhe melodia e një zëri, pa e kuptuar asnjë fjalë gramatikore, atëherë mbase kjo tregon diçka radikale. Ndoshta gjuha jonë e parë njerëzore me të cilën vim në jetë nuk janë fjalët, por është thjesht muzika. Kjo është një lëndë e mirë për ta analizuar gjithsecili. Vazhdoni ta mbani gjallë kurreshtjen. Biseda e radhës do të na sjellë thellime të tjera, pikërisht atu ku mendimi bëhet detyrim.